Mirë, lajmet se disa spitale në vënd mund të mbyllën duket se kanë sjellë shqetësime të mëdha tek qytetarët, tek ata që marrin shërbim shëndetësor. Disa spitale të disa qyteteve të vogla mund të shkojnë drejt mbylljes, edhe pse Ministria e Shëndetësisë ka reaguar duke thënë se informacionet të tila nuk janë të sakta, por ka pranuar se këto spitale mund të shëndërohen në qëndra shëndetësore. Gjithsesi për të parë, për çfarë bëhet fjalë, cilat janë këto informacione që kanë qarkulluar gjatë kësaj kohë dhe si është situata në disa prej këtyre spitaleve. Kam Blerim Kore nga Gjirokastra dhe Grisel Zenunin nga Berati. Në fakt, Tepelena, Skrapari, Kuçova janë disa nga qytetet ku edhe është diskutuar se si do të vijojnë më tej spitalet e tyre. Ndërkohë me mua në studio është edhe gazetaria Bruna Cami për më shumë informacione çfarë thot Ministria e Shëndetësisë për këtë rast. Bruna, mirë se erdhe. Blerim, përshëndetje. Grisel, përshëndetje. Atë Blerim, çfarë ndodh me spitalin e Tepelenës? Më duket se ai ka qenë problemi kryesor. Po, gjatë ditëve të fundit spitali Tepelenës ka qenë në qendër të debateve në opinionin publik për sa i përket mbylljes ose jo të tij, pra perspektivës të këtij spitali. Fillimisht kanë qenë disa prej mjekëve të këtij spitali, të cilët kanë firmosur një peticion të gjithë së bashku, ku i kanë kërkuar kryeministrit Edi Rama mos mbylljen e këtij spitali, pasi sipas tyre në qershor ka ekzistuar një urdhër për mundësinë e zhndrimit të këtij spitali në qendër shëndetësore, ndërkohë që edhe konstatohet që edhe në projekt buxhetin e vitit 2023 sipas peticionit të mjekëve, pra vitin e ardhshëm në vitin 2024 do ketë ulje të buxhetit. Këto reagime, pra ky reagim i peticionit i mjekëve ka sjellë edhe reagimin edhe mbështetjen nga ana e banorëve, të cilët kanë kërkuar mosmbylljen e këtij spitali dhe moskalimin në qendër shëndetësore. Megjithatë, Ministria e Shëndetësisë në një deklaratë bërë publike, ashtu siç e thate juve, ka sqaruar situatën, duke theksuar se nuk bëhet fjalë për mbylljen e spitalit, bëhet fjalë për kanalizimin e shërbimit mjekësor në spitalin e Tepelenës në bazë të kërkesave që ka demografia e zonës. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë vitit 2023 pjesa më e madhe e vizitave i kanë përkitur moshës së tretë, pasi kemi një lëvizje të madhe nga zona, nga qyteti Tepelenës dhe fshatat përreth, pra kemi një demografinë lëvizje sipër dhe pikërisht ky spital do marrë këtë lloj kanalizimi, pra do të jepet prioritet për kujdesjes për moshat e treta, ndërkohë që do konstatohet ulje shërbime, ulje shtretërve për shërbime të tilla si obstetër ginekologjik ose edhe shërbimeve të pediatrisë. Dhe pra, këto shërbime do t'i marrin në Gjirokastër ose për kalimin në një qendër shëndetësore? Dhe këto shërbime do t'i marrin në Gjirokastër. Pikërisht jam stacionuar përpara urgjencës së Gjirokastrës. Po, unë jam stacionuar përpara urgjencës së Gjirokastrës, kur po ta, siç e shikoni, fluksi i lëvizjes është i konsiderueshëm. Dy ambulanca aktualisht janë në gatishmëri, ndërkohë që kemi edhe një makinë policisë rrugore, e cila përpara disa minutash ka sjellë një person i cili është gjendur në situatë të vështirë shëndetësore në një prej mjediseve publike në Gjirokastër. Pra, është pikërisht urgjenca e Spitalit Rajonal të Gjirokastrës Omer Nishani, e cila, duke pasur parasysh këto lehtësime të shërbimit, nëse do t'i themi këtu në spitalet bashkiake, përballon fluksin më të lartë të vizitave së bashku me stafin e mjekësor të këtushëm. E kuptoj, por tashmë distancat nga Tepelena, nga zonat përreth të Tepelenës, dihet që është edhe një zonë malore me distanca të largëta, të gjithë duhet të vinë në Gjirokastër. Pra, ata që nuk do marrin shërbimin në spitalin e Tepelenës, le ta quajmë, le të urojmë që do ekzistojë, domethënë nuk do rrudhet shërbimi i tij edhe gjatë vitit 2024, kuptohet që pjesa më e madhe e tyre do përballen me spitalin rajonal të Gjirokastrës, qoftë me shërbimin e urgjencës, qoftë me shërbim të specializuar. Po kemi parasysh këtu që e njëjta situatë është nëpërmjet, ku edhe spitali është bashkiak dhe për shkak të rrudhjes së popullsisë, një pjesë e njerëzve paraqiten sërish në spitalin e Gjirokastrës. Në Kolcyr kemi një qendër shëndetësore urgjence, jo qendër shëndetësore ambulantore, po qendër shëndetësore urgjence non-stop 24 orë, megjithatë rastet kryesore vijnë sërish këtu. E njëjta gjë ndodh në bashkinë e Libovës, ku kemi një qendër shëndetësore 24 orë dhe përgjithsisht rastet përballen me spitalin e Gjirokastrës. Pra, pjesa më e madhe përballen sepse nuk u ofrohet shërbim në ato qendra shëndetësore. Po, fshirët e bashkinë e Dropullit. E kuptoj, vetëm pak, Blerim. Vin aty sepse nuk u ofrohet shërbim apo shërbimi? Po. Jo, apo mendojnë se shërbimi më i specializuar është në spitalin e Gjirokastrës. Kuptoj, gjithsa fritet për gjithmonë kërkesa e banorëve dhe pacientëve është për spitalin e Gjirokastrës sepse është shërbimi më i specializuar, ka mjek specialist. Po ndërkohë, edhe qendrat shëndetësore, duke qenë në funksion 24 orë, nuk janë qendra shëndetësore ambulatore. Qoftë në bashkinë e Kolcyrës, qoftë në bashkinë e Libovës, në qytetin e Libovës, duke qenë qendra shëndetësore 24 orë me urgjencë, nuk kanë kapacitet të përballojnë të gjitha rastet. Kështu që pjesa më e madhe e tyre dërgohen sërish në spitalin e Gjirokastrës. Keni parasysh ndërhyrjet kirurgjikale, rastet pediatrike, rastet për dhënien e ndihmës së parë.
Dhe mesa kam informacion, gjatë vitit 2024, Spitali Gjirokastër do ketë një projekt për rekonstruksionin e tij të plot dhe për modernizimin e shërbimeve të mëtejshme në mënyrë që gjithë ky fluks pacientësh të marrë shërbimin shëndetësor të kërkuar. Po, mirë, Blerim, pyes pak Brunën, se Bruna ka pasur edhe kontakte me ministrin, çfarë parashikon ministria për këtë çështje, Bruna, para se të kalojmë çojmë edhe situatën në zona ndryshme të qarkut Berati. Atëherë për të saksuar pak pjesën e shërbimit të urgjencës, e para ministria e ka thënë që spitalit e Pelenës do të vazhdoj dhe do të jetë funksional. Nëse do të ketë një galim, do të ketë një galim në spital ditor, çka do të thotë do të jetë me shërbim 24 orë dhe do të ofrojë të gjithë shërbimet e urgjencës dhe të gjithë shërbimet që aktualisht ofron, duke hequr vetëm disa shërbime, të cilat nuk kanë qenë funksionale dhe nuk ka patur pacient përgjatë vitit 2022 në bazë të statistikave. Është parë që vetëm 3% e shfrytëzimit të shtratit është përdorur dhe vetëm 3500 urgjenca ka patur gjithsej gjatë gjithë vitit në spitalin e Tepelenës. Mirë. Por gjithse si nuk do të ketë një mbyllje. Nuk është përdorur se po ta bëj dhe ty të pyetjen që i bëra edhe Blerimit. Tani nuk është përdorur sepse nuk i është ofruar shërbim apo u është ofruar shërbim po ka patur shërbim, por gjithmonë është një histori shumë e vjetër kjo që shqiptarët gjithë duan qendrat terciare, spitalet e mëdha dhe e vazhdon të jetë një humbje e besimit në spitalet bashkiake, sepse ndër vite kemi patur mungesa të mjekëve specialistë aty. Dhe është krijuar si një mendësi që në spitalin e Gjirokastrës apo në spitalin e Tiranës shërbimi është shumë herë më i mirë dhe e kanë anashkaluar në disa raste. Dhe duke mos patur pacient që shkojnë, atëherë është menduar dhe kjo është pjesë e planit kombëtar spitalor i cili është miratuar në mars të vitit. Ne do ta pyes pak për këtë gjë sepse përgjithsisht ne e dimë se fillojnë kanë edhe justifikime të tilla, se duke ditur që jo të gjithë e dinë se si funksionon spitali të Pelenës, edhe ka justifikime të tilla siç ndodhi me gjykatat, në fakt që tashmë përveç se shërbimit juridik duhet marrin edhe shërbimin mjekësor të centralizuar. Blerim, ka specialist mjek të mjaftueshëm për të gjitha specialitetet në Tepelen? Nuk e di çfarë informacione shkë. Sepse aktualisht është spital bashkiak. Kene është spital bashkiak në krahasim me Gjirokastrën, në Gjirokastër spital rajonal ofron shërbime më të specializuara, madje mjek nga Gjirokastra asistojnë për shkak të mungesës së specialistëve shkojnë nga Gjirokastra në Tepelen, por edhe në spitalin bashkiak të Përmetit. Pra, pa aktualisht, spitali Përmetit ka statusin e spitalit bashkiak, spitali Gjirokastrës ka statusin e spitalit rajonal. Dhe duke qenë afërsia gjeografike më e afërt, pacientët në raste qoftë edhe me dëshirën e tyre i drejtohen spitalit të Gjirokastrës, ndërkohë që mjekët e spitalit të Gjirokastrës asistojnë për shërbime të veçanta 2 ose 3 herë në javë, qoftë për vizita, qoftë për shërbime të urgjencës, asistojnë spitalin e Tepelenës. Mirë, për të shkoj pak edhe tek edhe në spitalin e Gjirokastrës në vite kemi pasur. Jo, s'ka gjë. Po shkoj pak te Griseli për ta kuptuar. Po, mirë, mbaroj, mbaroj lutem. Po, mbaroj. Edhe në spitalin e Gjirokastrës kemi pasur në vite mungesë të mjekëve specialistë. Megjithatë, në bazë të kontratave të lidhura nga Ministria e Shëndetësisë janë ofruar mjekë që vijnë nga Tirana, qoftë kryesisht për shërbimin obstetër ginekologjik, qoftë për shërbimin anestezist, qoftë edhe për shërbimin pediatrik. Pra, mjekë nga Tirana në ditët caktuara vijnë në spitalin rajonal të Gjirokastrës duke rritur asistencën dhe duke bërë më të specializuar. Ndërkohë kemi një dukuri të rikthimit të mjekëve të rinj në zonat e vendbanimeve të tyre. Pra, në bazë të kontratave që lidhen me Ministrinë e Shëndetësisë, një pjesë e mjekëve të rinj që përfundojnë kryesisht nga zona e Gjirokastrës, rikthehen në Gjirokastër dhe shërbejnë jo vetëm në spital, por edhe në qendrat ambulatore, gjithmonë në bazë të kontratave të lidhura me Ministrinë e Shëndetësisë. Pra ka patur mjek, por nuk ka patur pacient. Dalim tek ajo që kanë shkuar mjekët nga Gjirokastra, ato që kanë ofruar shërbim. Në të gjitha spitalet bashkiake është prej disa vitesh është bërë edhe me kontrata që mjekët në spitalet më të afërta shkojnë në ditë të caktuara dhe ofrojnë shërbim. Por mos e lëm popullatën në ditën jo të caktuar kur të vjen mjeku. Shika, nuk bëhet fjalë bëhet fjalë për sëmundje dhe për shërbimin e urgjencës. Bëhet fjalë për ndërhyrje të planifikuara, të cilat presin. Dhe shkojnë mjekët dhe japin. Pra ka patur në një farë formë është mbuluar me shërbim, por nuk ka patur pacient. E kuptoj. Dëgjojmë pak edhe problematikat e qarkut të Beratit dhe kthehemi për të diskutuar edhe çfarë strategjie, çfarë kërkon të bëj ajo. Grisel, çfarë ndodh në Skrapar, çfarë ndodh në Kuçov, çfarë ndodh në spitalet e qyteteve më të vogla të qarkut të Beratit? Përshëndetje. Unë sot ndodhem në ambientet e spitalit të Kuçovës, ndërsa dje kam qenë në spitalin bashkiak të Çorovodës. Më fal, kam probleme me
kam probleme me... Po, të lutem i qeni zërin se i bënjon, shikoni pak kjo... zërin e Griseli. Po, ja, sa të regulohet Griseli dhe misërisht së bashku, Bruna, qëfar strategie ka Ministria Shëndetësisë, qëfar do të bëjmë me këto spitale? Atëherë me ndryshimin e ligjit, që u miratua vjet në Korrik, kemi tashmë edhe një komitet që ka hartuar një plan kombëtar spitalor, se si do të strukturohen të gjitha spitalet për të patur një sistem më eficient dhe për të dhënë një shërbim më të mirë për qytetarët dhe sa më afër vendbanimeve. Duke parë që disa spitale me status spital bashkiak nuk kanë funksionuar si duhet, kanë marrë një buxhet të konsiderueshëm dhe nuk kanë patur herë mjek, herë pacient, buxheti ka shkuar dëm në një farë forme, sepse prokurohen barna të cilat skadojnë në fund për shkak të mospasjes pacientëve. Dhe një sër problematike është të tilla, paguhen mjekët dhe prap nuk janë eficient. Do është menduar të kaloj në një strategji 10 vjeçare që tashmë është hartuar dhe është miratuar. Dhe disa nga këto spitale, të cilat janë spitale të rrethëve të vogla, ku dhe numri i popullsisë është zvogëluar ndjeshëm, ku dihet që kanë mbetur kryesisht të moshuarit, për shembull qarku i Gjirokastrës, për cilin u bë gjithë kjo zhurmë, ka 53.000 banorë sot që flasim dhe shumica e tyre janë të moshuar dhe ndaj është parë që spitali i Tepelenës nga një spital bashkiak të vazhdoj tjetë, po një spital nuk do tjetë qendër shëndetësore, nuk do t'i ndryshoj statusi, por do t'i ndryshoj në mënyrë graduale struktura e funksionimit. Pra nuk do të bëhen lindje cezariane, do shkojmë t'i bëjmë në Gjirokastër, sepse nuk janë bërë as në këtë periudhë, por do të ofrohet shërbimi geriatris, që nuk ekziston aktualisht në spitalin e Tepelenës, është shërbim që ofrohet të moshuarve. Pra duke patur një numër të madh moshuarish, duke patur edhe braktisjen e këtyre të moshuarve, do të futet një shërbim. Nuk është se po planifikon se si ta ripërtëri, po se si t'ju shërbej atyre që kanë mbetur. Qëtë më eficiente për ata që ka sot këtu. Kështu që në të njëjtin funksion do të jenë disa spitale bashkiake të vogla që do të preken dhe do të kthehen qendra shëndetësore deri 24 orësh, do ketë edhe apo kjo nuk do të ndryshojë. Ne kemi në të gjithë Shqipërinë 380 qendra shëndetësore apo ambulanca siç i njohin qytetarët në gjuhën e përditshme, edhe Tepelena ka, do vazhdoj të ketë. Spitali do të mbetet spital. Pra me të gjithë do më thënë 24 orësh, mund të ketë shtrime. Do të jetë spital, do ketë regjistrime, do ketë urgjenca, do ketë vizita, ama një pjesë e shërbimeve të specializuara nuk do të mund të meren më në Tepelen, por do të meren në Gjirokastër, që do të jetë qendra rejonale. Në bazë të planit të rikomtar spitalor, është planifikuar që të kemi 4 pole. Do të jetë Gjirokastra, do të jetë Shkodra, do të jetë Elbasani, do të jetë Tirana, që do të jenë qendra rajonale spitalore. Pra nuk duhet si sistemi i gjykatave, prandaj edhe prokurorive sistemi i drejtësisë. Po me sa duhet e njëta dorë po i bën këto sisteme dhe po i thjesht po ndryshon emrat. Nga gjykata në spital. Shojmë pak Griselin e kemi në këtë moment. Grisel, nuk e di nëse më dëgjon tani në rregull? Po, përshëndetje sërish. Atëherë, siç po thosha, unë ndodhem sot në pranë spitalit të Kutshovës, në spitalin bashkiak të Kutshovës, ku kam arritur të mbledh informacion e rreth situatës në spitalin e Kutshovës. Fatkeqësisht, administrata edhe vetë punonjësit sapo pan një punojës të medias, mbyllën dyert, mbyllën dritaret edhe nuk lejuan as daljen e informacionit, po që në bazë të informacionit që unë kam arritur të grumbulloj në spitalin bashkiak të Kutshovës, se janë në rreth 7 mjek specialist të cilët punojnë, ndërkohë që mungon mjeku specialist në repartin e ginekologjisë, ndërkohë që edhe kirurgjia gjithashtu është i mbyllur si repart ku nuk ofrojnë shërbime në spitalin e Kutshovës. Ndërsa situata më dramatike është në spitalin e Çorovodës, ku në gjithë rajonin, në gjithë zonën e Çorovodës apo të Skraparit, ku mbulojnë janë rreth 22 fshatra përveç qytetit, janë në total 4 mjek që shërbenin, dy të cilët kishin dalë në pension, po që vazhdonin akoma e punonin për shkak të mungesës të mjekëve të tjerë, edhe dy mjek specialist të cilët kishin ardhur me kontratë, një mjek specialist ai urgjencës kishte ardhur i përgjithshëm, kishte ardhur me kontratë 6 mujore, ndërsa mjekja tjetër me kontratë 1 vjeçare,
Ndërkohë që ajo çka mua më bëri përshtypje ishte fakti që edhe pse aty nuk jepeshin shërbime, edhe pse aty ishte thjesht mund ta themi një qendër ambulatore apo ambulancë siç e theksuam par, ishin rreth 115 punonjës që punonin dhe merrnin rrogat në atë ambient ku shërbeshin vetëm për pritjen apo për përcjelljen e tyre drejt Beratit. Situata në Çorobot ishte më dramatike, pak më vonë do t'ju dërgoj edhe kronikën e pregatitur në spitalin e Kutçovës, në Çorobot, si kur pojtë falur, dërsa Kutçova është vazhdon funksionon, me fjalë shtrimet janë normale, ka shtrime ato raste që nuk mund t'i përballojnë, i dërgojnë për në qytetin, për në spitalin rajonal të Beratit. Megjithse, unë kam rreth një ore pak këtu dhe situata është shumë e qetë, nuk ka se ka pacient apo njerëz, shtrime janë shumë të pakta. E kuptoj, pacient jo, po mjeka ka dhe infermier, apo vetëm ata që të mbyllën dyert? Infermier, mjek, pastrues, sanitar, e gjitha janë me shumicë, këtë ta garantoj. Ndërsa pacient nuk shoh, janë total rreth një orë e pak minuta që kam këtu, kam parë gjithsej tre pacientë që kanë hyrë, kanë dalë në dyert e spitalit të Kutçovës. E kuptoj. Nuk e di, Blerimi, kishte diçka më duket? Le të shpresojmë, Esmeralda, që nuk do kemi mbyllje, ashtu si shtatë e kolegja Bruna, nuk do kemi mbyllje të spitalit të Velenës edhe shëndrimin e qendrës shëndetësore në mënyrë që ai spital bashkiak të vazhdoj të ofroj shërbimin për pacientën, ndërkohë që edhe për spitalin e Gjirokastrës, me sa kam informacionën për vitin 2024, do nisi projekti për rehabilitimin e plotë të tyre për përmirësimin e shërbimit shëndetësor. Megjithatë, duhet kemi parasysh që në numrin e pacientëve që vizitohet duhet të llogarisni turistët. Pra, Gjirokastra, nga marsi deri në tetor, shkon rreth 400.000 banor me gjithë turistët. Pra, është konstatuar duke nisur nga përvoja e kësaj bere që turistët kanë nevojë për shërbim shëndetësor. Ne kemi komunikuar disa raste të bllokimit të turistëve në zona të ndryshme, për shembull kanioni i Langaricës. Por qoftë edhe shërbim shëndetësor ditor për turistë, bëhet fjalë për dhjetra turistë të cilët brenda një muaji, brenda një jave qarkullojnë në rrugët e kaldrëndat të qytetit Gjirokastrës dhe në Retina. Pra, flasim për një specifik, kur flasim për specifik për Gjirokastrën turistike, flasim për specifike edhe për shërbimin shëndetësor mjekësor. Dhe pikërisht me sa kam informacion, strategjia e spitalit të Gjirokastrës krahas shërbimit, ofrimit të shërbimit shëndetësor për banorët, bazohet edhe në ofrimin e shërbimit shëndetësor për turistët. Duhet kemi parasysh që gjatë kësaj vere në zonën muzeale dhe në pjesë të tjera kanë funksionuar ambulanca të ndihmës së parë së bashku me stafet e specializuara ku turistët, duke pasur parasysh edhe temperaturat e larta të verës, ju është ofruar shërbimi shëndetësor. Pra, flasim për një spital me standarde jo vetëm në shërbim të banorëve, por edhe të fluksit të pritshëm të turistëve, të cilët urojmë që vitin e ardhshëm të jenë më të shumë në numër. Mirë, Blerim Griseli, falenderoj për këto informacione. Vazhdojmë dhe pak me Bruna. Për çfarë pastaj nuk po i lënë studentët të vazhdojnë normalisht mësimin, me që mjekët nuk ju duan se s'kan njerëz? Jo, mjekët ju duan, sepse njerëz ka dhe shërbim do ofrohet. Pra, morëm shërbimin e geriatris, po ka një sër shërbime tjera që do të futen dhe do të përfshihen në të gjitha spitalet. Ajo çfarë do të ndryshojë është thjesht struktura dhe funksionimi. Ne kemi qenë me një sistem katër pole. Kemi patur spitale bashkiake, spitale rajonale dhe spitalin terciar që sotën. Tashmë do kalojmë me 6 pole, do të kemi spitale ditore që do të jenë spitalet e vogla bashkiake, si spitali Çorovodës që nuk kishte asnjë pacient deri tani dhe nuk ka pse të vazhdojë të funksionojë dhe të marrë fonde dhe buxhet për 111 punonjës sa tha dhe ndërkohë s'ka asnjë pacient, do të jetë një spital ditor që do ofrojë shërbim 24 orësh, po them unë, si strukturë, jo se do të jetë ai spitali, më tej do të ketë në bazë të sistemit të referimit do të kemi spitalet bashkiake që janë ato spitale që do të ofrojnë të gjitha shërbimet siç ofrohet aktualisht, pra me shtrime, me kirurgji, me çdo lloj game të shërbimit. Përtej këtij do të kemi spitalet rajonale, të cilat do të ofrojnë një shërbim edhe më të specializuar për të kaluar tek Gjirokastra, që do të jetë qendër spitalore rajonale, që do të ketë në varësi edhe disa spitale. Pra
pra spitalin e Tepelenës, spitalet ditore, dhe në fund do të kemi edhe qendra terciare dhe spitalet universitare. Të gjitha këto do të jenë në sistem varësie. Kjo bëhet edhe për shkak të autonomisë spitalore, proces që tashmë ka nisur. Kemi spitalin e Fierit që po e ushtron autonomisë spitalore dhe për të funksionuar më mirë i gjithë shërbimi dhe për të centralizuar aty ku duhet, ai shërbim që duhet, dhe e gjitha kjo është propozimet janë bërë nga komiteti i ekspertëve, që siç e thash në fillim, ne kemi një komitet kombëtar spitalor, janë 9 anëtar, ekspert, doktor Baboçi është kryetari i këtij komiteti, është komitet këshillimor, ka një funksion 3-vjeçar, i cili bën analiza, shikon strukturat dhe sugjeron, pastaj vendimarrja është e Ministrisë së Shëndetësisë dhe e Qeverisë në fund. Faleminderit Bruna.